أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فلم دراي الله نمدروار برنتي نديم ذا فالي كركاي دشماي سسقاط عدروار تيتر من مريت بوس الله ذا محمد صلى الله عليه وسلم اشراب ذا درغواري تيه. Falenderojmë Allahun e madhruar i cili na bëri pjesëtar të kësaj feje, të pastër dhe të vetme të pranuar tek ai. Allahu i madhruar në Kur'anin e tij famlart tregon se muajt e vitit janë 12 edhe i kanë dhënë sicilin. Mirë po, 4 prej tyre, prej këtyre 12-ve, 4 muajve janë muajt hurum, që ndalohet luftën ta. Prej tyre është muaj Rejab, është muaj Dhulkada, është muaj Dhulhijja, edhe është muaj Muharram. Në 4 muajt që Allah i madhruar e ka bo haram luftën ta. Janë 4 muajt që janë ma dallum në këtë aspekt se muaj tjerë. Këtë Allahu i madhruar e ka përshkruar në Koranin e ti famlart para sa e sa vite. Me të vetëm në qëllim që të na edukon neve dhe të na mëson se viti kalon kështu me këtë rjedhoj, me 12 muaj, vjen dhe shkon. Kalon këtë vit, vjen viti tjetër, në mënyrë që njeriu ta kuptoj se është duke i ecë koha e tij, është duke ju harxhu koha e tij. الله مذروار في القرآن النتيف فملار ثت سبحان الذي يسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. ثت الله مذروار سبحان الذي أسرى بعبده إلى رسول أشت الله إتسلي أبارتي أبو أنجريتي بيغمبير صلى الله عليه وسلم prej Mesjid al-Haramit ila Mesjid al-Aqsa, prej Xhamis Qabës në Mesjid al-Aqsa ku sot në Palestinë, Xhamia e Kutsit. Alladhi barakna hawlahu, që atë vend edhe për rreth ti e kena bo vend të bereqetshëm, që është toka e Shamit. Linurihu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir, që të shohin tjert argumentet dhe bindjet tona. Innehu huwa as-sami'ul basir, e pa dushim se Allahu është ai që ndëgjon dhe shef. Kështu e ka përshkruar Allahu i madhruar këtë ngjarje. Për kohë shumë të shkurt, për momente shumë të shkurta, e ka marrë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam prej Qabës, e ka qenë në Medinë, prej Medinës është ngrit qiell dhe është kthyr prap prej Mesjid al-Aqsas në qiell dhe është kthy prap në Mekë. Në disa transmetime thonë se kur u kthy prap në Mekë, në shtatin e vet ka qenë ende shtrati i vet i nxehtë. Do të thonë ka ecë ose ka përshkru gjithë këtë distancë dhe prap kur është kthy e ka gjetë vendin e tij nxehtë. Me këta ka dashur Allahu i madhuar që tregon fuqin e vetë që ka Allahu i madhruar, që ka mundësi për një kohë katë shkort me kalu këtë distancë edhe me ngrit një qiell edhe prap me këthy në Mekë, është vetëm një fuqi e Allahut e cila ka mundësi ta bëjë këta. Me fjallën kun fekun, bëhu dhe bëhet. Nuk ka diçka të vështirë tek Allahu i madhruar. Allahu i madhruar kur do me bën një çështje, vetëm thot kun fe e kun, bëhu dhe ai më një herë bëhet. Nuk ka neglizhencë, nuk ka vonesë ajo far pune. Thot bëhu dhe më një herë bëhet. Me këto Allahu i madhruar ka dashë robër vet vet, që tregon madhrinë dhe fuqinë e madhe që ka Allahu. Çfarë do teknologjia që dalin tani?
çfarë do përparimi teknologjik që dalin, nuk ka mundësi me u arrit një çështje e tillë. Me kalu gjithë këtë distancë, për një kohë kaq shkort, edhe më ngrinë në qiell, për një kohë kaq shkort, nuk ka mundësi çfarë do teknologjia që të vinë. Nga se kjo është fuqia Allahut që Allahu don na tregon neve për fuqinë e vetë që ka, të pa kapshme për mendjen tonë. E ka ngritë në qiell, pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ka kontaktu pejgamberin sallallahu alaihi wasallam drejt për drejt me Allahun dhe e ka marrë një rregull, e ka marrë një obligim, një dispozit drejt për drejt nga Allahu e që është namazi. I vetmi prej ibadeteve, i vetmi prej ibadeteve që Allahu i madhruar e ka ngarku pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, pastaj pejgamberi neve, na ka kumtu neve, është namazi që i ka bërë drejt për drejt pejgamberi sallallahu alaihi wasallam prej Allahut madhruar. Është obligueshmëria namazit. Por këta dhe dietarët kanë thonë, sikur mos të ketë asnjë vlerë tjetër namazi, apo asnjë hadith tjetër, apo ajete që tregojnë për vlerën e namazit, pos që është bë obligim qiell, kjo na mjafton për neve që të jemi të kujdesshëm për namazin. Kjo na mjafton për neve që të jemi të kujdesshëm ndaj namazit. Këtë ditë që jemi tani, jemi në muajin Recep, që thamë se Allahu i madhruar ka përshkruar si muaj i hurumit, që ndalohet lufta në ta. Vetëm se kena filluar në këtë muaj, dikush këtë muaj i qunë si muajt e mdhenj, dikush tjetër i madhron format ndryshme. Mirë po, nëse ndalme dhe lexojmë, apo nëse ndalme dhe shikojme jetën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se si e ka kaluan këtë muaj, na del një gjendje shumë e qartë. Na del një gjendje shumë e qartë. Dhe ajo është se pejgamberit sallallahu alaihi wasallam këtë muaj nuk e ka dallu me diçka tjetër nga adhurimet se muaj tjerë. Nuk e ka dallu asë gjë tjetër me adhurime nga muaj tjerë. Ndo është të dikush i mund të me thonë, po këtë muaj ka ndodhë Israja dhe Miraxhi. Këta që e përmendëm më herët. Nuk është tu diskutu kjo çështje se a ka ndodhë këtë muaj, a s'ka ndodhë. Ka ndodhë kjo. Ka ndodhë kjo Israja dhe Miraxhi, po në këtë muaj. Edhe pse është polemike e madhe mes dietarëve për datën e ndodhjes kësaj ngjarje. Se çfarë date ka qenë. Ka polemika dhe mendime të ndryshme rreth kësaj date, se në cilën datë ka qenë. Mirë po e vërtetë është se ka qenë këtë muaj, në muajin Recep. Nuk dyshohen ta, mirë po data se në cilën datë ka qenë, kjo është polemik e madhe mes dietarëve dhe historianëve, se kur është kjo datë. Mirë po, kjo nuk na jep neve një prioritet apo një kallëzim tjetër që të festohet diçka kjo ditë. Apo kjo natë, apo kjo muaj. Nga se namazë është vetëm një prej ibadeteve që Allah i madhruar i ka obliguar musliman. Edhe kjo është vetëm një prej ngjarjeve që i ka ndodhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Nëse ndalme dhe shikojme, kështu me këtë prizëm i këshyrëmi, për kësaj prizë i këshyrëmi meselet, atëherë na gjithë jetën, gjithë vitin këna me pas fest. Pse? Por gjithë vitin pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i kanë zbrit ajete. Atëherë duhet më këshyr kur i ka zbrit ajete agjërimit. Atëherë duhet më këshyr kur i ka zbrit ajete zekatit. Kur i ka zbrit ajete tjetër që ta marrim festë. Nëse shikojmë prej kësaj ane, apo nëse mundohemi që ta bëjmë këtë ditë feste duke shikuar apo duke argumentuar me zbritjen e obligimit të namazit apo edhe me ngjarjen që ka ndodhur me Isra'n dhe Mirajën. Nuk është transmetuar diçka prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ka shtuar diçka nga adhurimet këtë muaj. Nuk është transmetuar prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam se ka fal diçka namaz tepër. Nuk është transmetuar
prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që ka agjëruar këtë muaj diçka më tepër. Pos ato që ka pas të duke agjëruar të rëndomta, të hënën dhe tajtën. Apo ditë të bardha që është krejt diçka tjetër që nuk lidhet me vlerën apo me peshën që në këtë muaj dëbohet ky lloj ibadeti. Ai njeri që ka qenë duke agjëruar të hënën dhe tajtën, ai vazhdon me agjërim. Ai njeri që ka qenë duke agjëruar ditë të bardha, ai vazhdon duke agjëruar ditë të bardha. Ai njeri që ka qenë duke falë namaz natës, ai vazhdon me falë namaz natës. Nga se aje ka qenë rutina e ti gjatë gjithë muajve. Mirë po, dhe bëhet diçka specifike në këtë muaj, nuk ka diçka argument prej pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka bërë një gjë të tillë. Ndoshta nga morali dhe edukata e selefëve ka qenë që të përgatiten për Ramazan. Të përgatiten për Ramazan prej muajve të tjerë, në mënyrë që trupi i njeriu të përgatitet për një ibadet që na vjen në Ramazan. Sa që është transmituar prej sahabëve se 6 muaj pasi ka përfundu Ramazani, kanë lutë Allahun e madhruar që t'ja u pranoj Ramazanin e kalum. Dhe 6 muaj tjerë kanë lutë Allahun e madhruar që Allahut madhruar t'ja jap jetë të agjerojnë edhe Ramazanin tjetër. Që Allahu t'ja jap jetë të agjerojnë edhe Ramazanin tjetër. Kjo është transmitu nga selefët cilët e kanë bërë një dua t'ja. Nëse shkojmë nga ki këndë që të para pregaditmi dhe të edukojmë vetën tonë me ibadete në forma ndryshme, qoftë me namaz, qoftë me agjerem, qoftë me sadak, qoftë me diçka tjetër, atër nuk ka të keqë diçka nëse bëhen këtë muaj. Mirë po, dëbohet ndë një lloj ibadeti në këtë muaj, me qëllim për hirë këti muaj, kjo nuk ka ardhë as diçka e tillë në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Nuk ka të vërtet diçka tillë në sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. E dimi se uzimi më i mirë është uzimi i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe çdo gjë që del jashtë uzimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është i kotë. Çdo gjë që del jashtë uzimit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam është i kotë. Mos mendon dikush se ne kur nuk e bëjmë një ibadet në këtë muaj, nuk e dojmë Allahun dhe nuk e dojmë dinin e Allahut. Apo mos mendon dikush që ne që këshillojmë tjerë që mos të bojnë kësi lloj ibadete për këto net, se na nuk e dojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, apo nuk e ndojmë dinin Allah, mos ta mendojmë dikush në çështje të tillë. Realiteti i kësaj është se ne po mundohemi ta pasojmë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, nga sa Allahu i madhruar na ka këshilluar dhe na ka obliguar një gjë të tillë. Allahu i madhruar në Kur'an thot, jo dërguarin ju duhet ta keni shëmbulltyr. I dërguari duhet të jetë shëmbulltyra jonë. Në çdo lloj ibadeti, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duhet të jetë shëmbulltyra jonë. Ne para se të vendosemi në kryer një vepre, çdo vepër duhet ta peshojmë në peshorën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Çdo vepër duhet ta peshojmë me kandarin e sunetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. A thua çdo vepër e ka bërë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam apo nuk e ka bërë? A thua çdo vepër e ka pëlqyer pejgamberi sallallahu alaihi wasallam apo nuk e ka pëlqyer? A thua çdo vepër e kanë bërë sahabët, shokët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo nuk e kanë bërë çdo vepër? Nga sa Allahu i madhruar kështu na ka këshilluar. Allahu i madhruar në Kur'an thot: "Wa atiu Allaha wa atiu Rasul." Respektoni Allahun dhe respektoni të dërguarin e tij. Pasoni Allahun dhe pasoni të dërguarin e tij. Nëse dojmë që të kemi rezultat në jetën tonë, në ibadetin tonë, dhe të mundohemi që të jemi më afër sunetit të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, atëherë po këtë pejgamber duhet ta kemi shëmbulltur në jetën tonë të përditshme. Po këtë pejgamber duhet ta kemi shëmbulltur në jetën tonë të përditshme. Nëse dojmë që të kemi rezultate në jetën tonë në dinin Allah dhe Allah i madhruar në e bereqet. Në të kundërtën, vëllai kemi me dështu në këtë dunjo edhe në botën tjetër. Nga sa Allah i madhruar ka thonë, shëmbëlltyrën më të mirë e keni pejgamberit sallallahu alaihi wasallam.
Atëherë si ka mundësi që na ta marrë me dikon tjetër në çështje të ibadetit, pas pejgamberit sallallahu alaihi wasallam si shembulltyr. Shpesh na ndëgjojmë thënë kur i tregojmë dikujt ndonjë sunet pejgamberit alaihi wasallam thotë po pse filan hoxha nuk po bën kështu. O nderuar te a ki shembulltyr pejgamberit sallallahu alaihi wasallam apo ki shembulltyr filan hoxha. Ne po thënë kështu pejgamberi alaihi wasallam ka vepruar, ti thu filan hoxha po bën kështu. Allahu i madhruar na ka tregu kon do të ta kemi shembulltyr. Na ka tregu se pejgamberin sallallahu alaihi wasallam duhet ta kemi shembulltyr në jetën tonë. Atëherë edhe na si musliman ata duhet ta kemi. Nga se Allahu ashtu na ka tregu, edhe na ashtu do të më pasojmë. Nëse dojmë që të kemi rezultat në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahu i madhruar në Kur'an thot falyahdhiri alladhina yukhalifuna amrihi an tusiba lahum fitnatun aw yusiba lahum adhabun alim. Të kenë kujdes. Shumë ajet friksus, shumë ajet kërcënues. Nëse ndalme dhe mendojmë këtë ajet, vallahi, billahi dhe tallahi, për çdo vepër tonë kena me lip argument dhe kena me shikue me mikroskopin argjentarit. Kena me shikue se çfarë vepër ai ka bëu pejgamberi selam apo nuk e ka bëu pejgamberi selam. Allahu i madhruar në këtë ajet thotë, të kenë kujdes. Ata të cilët e kundërshtojnë sunetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Falyahdhiri alladhina yukhalifuna amri an tusiba lahum fitnah. Se ata kanë me godin ndonjë sprovë, au yusiba lahum adhabun alim. Apo do të kenë dënim dhëmshëm në botën tjetër. Të kenë kujdes. O ti që përbën një ibadet, a e ndalë një herë me mënduë, që që dhe vepër, që ti ibadet që ka përbën, a është se ka bu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, apo është ndryshe. Këtë vej për shka e të bëhe, a e kam bëhe kështë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, apo ata e kam bëhe ndryshe. Nëse ndalme dhe vej për tona, i shikojmë prej kësoj prize, vëllaj kena me pas rezultat. Dhe kemi me po në vetët tona, frytet e pasimit sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kemi me po se Allah i madhruar ka me lëshumë shirë me neve. Kena me po se Allah i madhruar ka me në dasht. Nga se Allah i madhruar ka thonë Kur'an, kul in kuntum të hebun Allah, fët të biuni. Thuaj, nëse me të vërtet, jeni ata që e doni Allah, atër pasane pejgamberin sër Allah, a.s. O burra, po thëjmë që pëdojmë Allah, nëse po thëjmë që pëdojmë Allah, atër pa tjetër, shëmbëltyra ju në pasim, duhet jetë pejgamberin sër Allah, a.s. Nëse dojmë që të kemi rezultate, nëse dojmë që vej pra tona, tjenë pranuar atë ka Allah i madhruar. Dhe pra jonë si ngritën, dhe pra jonë ngritën qilë me sinceritetin dhe pasimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Kështu ngritët dhe pra jonë të kallaj madhruar. Në të kundërten, dhe pra jonë refuzohet. Nga se, kemi thyë një kusht për prej kushte për në pranu që e vejpë. Do shta dikujt i duke shumë e lehtë. I duke te për e lehtë sa që thëtë për barën e marën që ta haqëllartë që nuk në kanë të regua, po prej që atyne që për marën këtë fetfa ta e barën barën. Ndo shta para një hoqës, apo para një kërkusi dijes, e afthu këtë argument edhe mundosh që të justifikosh vetën, mirë për vëllaj të kallaj s'ka me të bo pun kjo argument. Nga sa Allah i madhruar në ka dhënë gjithët mira. Në ka dhënë sytë, në ka dhënë veshë, në ka dhënë gjuhë, në ka dhënë gjithat mirat që na të mundohme dhe të shikojmë argumentet në mirë qarë. Nëse dojme që të atakojmë Allahën në punë të mira. Në të konë të rëthëm. Vëllaj, kena me taku Allahën dhe vepra tona kanë me qenë pluhur këtë. Dhe vepra tona kanë me qenë pluhur. Nga se nuk ka qenë ashtu, si që nga ka urdhruar Allahu dhe si që nga ka përësit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Qështja e pasimit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është qështje që nuk guxon me naik asë njëherë për mendje tonë. Nuk guxon asë njëherë me naik për mendje tonë, nga se është qështja ma kritike që ka të bëjnë me adhurimin. është qështja ma kritike që ka të bëjnë me adhurimin. Nga se çdo adhurim lidhet me pasimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nga se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është ai i cili na ka mësuar fe. Pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është ai i cili ju ka frikësuar Allahut më së shumti.
Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është ai i cili ka qenë më i devotshëm dhe ai na ka mësuar këtë formë. Andaj edhe jonja është që mos të ikmi praktikimin e sërit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Mirë po të jemi të përpikt në ato çka e dimi dhe jemi mbi ndje dhe kemi mbi ndje për ta. Lusim Allahun e madhruar që Allah i madhruar të në bën pasus të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në bëj prej atyre cilët kopmi fort për pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Në bëj prej atyre cilët e kemi shembulltur në jetën tonë të përditshme. Në bëj prej atyre që e duam pejgamberin sallallahu alaihi wasallam më shumë se çdo kënd. Më shumë se veten tonë, më shumë se familjen tonë, më shumë se pasurinë tonë. Dhe lutja jonë e fundit është falënderimi tek Zoti të botrave. Walhamdulillahi rabbil alamin.